Dashur bashkëqytetar, jam kthyer nga një vizitë e rëndësishme në Sloveni dhe në Kroaci. Takova dy miq të mirë, të mit dhe të shqiptarëve. Kryeministin e Slovenisë Janez Janša, i cili do të marrë presidencën e radhës së Bashkimit Evropian, dhe kryeministin e Kroacisë Andrej Plenković, vendi më i ri antar i Bashkimit Evropian. Ishin takime jashtëzakonisht frytshme dhe jam shumë i inkurajuar për mbështetjen që mora dhe ditët e mira që kemi përpara. Të dy kryeministrat më shprehën dëshirën e tyre për të forcuar lidhjet mes vendeve tona në të gjitha fushat, në turizëm, në tregtim, diplomaci, në biznes, në investime. Diskutuam mënyrat se si mund të arrihen këto me njëherë pasi të zgjidhen kryeministrat. Ne pritëm planin ton ekonomik me cilin ne do të thithim investimet huaja dhe do të zhvillojmë Shqipërinë, si dhe planin për integrimin evropian të vendit. Shqipëria do të ecë përpara në rrugën e Bashkimit Evropian, sepse ne kemi vullnetin dhe kemi mbështetjen e miqve tanë në këtë proces jetik. Gjatë 8 viteve të qeverisjes së tij, Rama vetëm e ka larguar Shqipërinë nga Bashkimi Evropian. Vetëm i ka shtuar pengesa Shqipërisë dhe shqiptarëve. Ne do t'i kalojmë të gjitha këto pengesa dhe do të korrigjojmë dështimet e Ramës, ne do të sjellim zhvillim dhe progres në rrugën e integrimit evropian. Ashtu siç ja dolëm, që me vendosmëri dhe besimin e partnerëve evropian dhe amerikan, ta fusim Shqipërinë në NATO. Ashtu siç hoqëm vizat me të njëjtin vullnet dhe punë të pandalshme bashkë me ju dhe me ndihmën e miqve tan, do ta fusim Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Ju falenderoj për mbështetjen tuaj të mrekullueshme. Mos u dorëzoni para vështirësive dhe problemeve të sotme. Ditë më të mira na presin për ju dhe për Shqipërinë tonë. Faleminderit.